përbotës. Është shumë interesante në fakt të kthehesh mbrapa në kohë dhe të gjykosh që në gjenezën e tyre problematikat. Ambasador, vim tek administrata Trump, të ai që juve e quajtë Deep State, i cili reflektohet edhe te qëndrimi ndaj nesh. Neve përmendëm edhe në emisionin e shkuar ku folëm për një lloj frenimi që ju ka bërë këshilltarit të sigurisë, detyroi Trumpin që a e detyroja me qef, a pa qef iku këshilltari Waltz. Gjithashtu kemi një shmangje të njeriut shumë të fuqishëm, numri 2, pronarit njeriut më pasur të botës, Elon Musk, ku Trump i tha, shiko, ti si duash, ndaç rrin, ndaç ik, i tha, po, si më thënë, i latë kuptonte që nuk ja i që bën ligjin këtu, këndoj unë. Kam frikë se dhe Trumpin nuk është e këndon do të kaq kollaj, pra mos kemi një lloj rezistence të ati Deep State-it dhe një qëndrueshmëri për të kthyer pastaj në vija tradicionale që ka çdo perandori. Juve s'ju pëlqen termi perandori, po unë e quaj në fakt një perandori sui generis, holografike. Se me 180 baza në gjithë botën. Jo, mua më stonon termi perandori në kuptimin e funksionimit, perandorit janë vertikale, kurse unë kam besuar dhe vazhdo të besoj që Shtetet Bashkuara të Amerikës janë një organizim demokratik. Kurse perandoria në perandorit të tjera për shumë më pak ta prisnin kokën, në Shtetet e Bashkuara ta presin kokën edhe post shash Trumpin. Në këtë këndvështrim, por ajo që sot që po flasim, duke filluar nga dita e shtunë, sot është e mërkur, 4-5 ditë e fundit, më bëjnë të mendoj që deri tani të paktën Trump e ka humbur luftën me atë që quhet Deep State. Dhe një nga arsyet është sepse duke ditën e shtunë ose duke gdhire diel, një numër i konsiderueshëm dronësh nisur nga Ukraina kanë tentuar të godasin helikopterin me cilin udhëtonte presidenti i Rusisë Putin gjatë një udhëtimi nga Moska në Kursk. Dhe në të njëjtin kohë që ka ndodhur ky lloj sulmi, është një website që monitoron lëvizjet e avionëve, itam.com diçka, i cili thot se në ato orar rreth e përqark detit të zi, Odesës dhe Krimes, ka pas një aktivitet të jashtëzakonisht të shtuar të avionëve të zbulimit të Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe besohet që natyrisht dijeni për fluturimin e presidentit mund të ketë marrë Ukraina edhe nga spionët e vet që kanë në Rusi, por besohet shumë që e ka marrë nga amerikanët dhe që më tej sulmi me raketa dhe me dron nuk mund të bëhet pa dijenin e ekspertëve amerikanë, i bën njerëzit të besojnë shumë më tepër që Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë pasur dijeni për gjithë këtë aksion. Pra, për tentativë për të vrarë presidentin e Rusisë. Dhe unë jam i sigurt që kjo gjë është vepër e atyre që janë poshtë Trumpit. Dhe bile dje par dje kur u pyet nga Fox News që se u shpreh ashpër për Putinin që është çmendur, po vret njerëz këtu, unë kam njohur ndryshe, dhe dikush i tha, po a jeni ndjeni që është sulmuar helikopteri i tij? Jo, tha, nuk di. Pra, i bie që Deep State vepron ndën rrogos dhe saboton atë veprimtari që bën zoti Trump gjatë ditës, pra për të nxitur negociatat, për të arritur një paqe. Në këtë këndvështrim them që është një humbje e madhe për zotin Trump në raport me luftën që ai zhvillon kundër të shoqëturit Deep State. Nuk mendoni që e ka bërë Trumpi dhe e mohon për efekte? Nuk besoj. Nuk ndodh, sepse ajo që e bën të gjithë historinë goxha xhalo është që Trump e di fare mirë që ka një urdhër ekzekutiv të presidentit Biden për që e udhëzon CIA-n për të zhvilluar çfarë do lloj aktiviteti në dëm të Rusisë, Federatës Ruse. Pra këtë urdhër ekzekutiv fare mirë Trump gjatë këtyre 3 muajve që ishte në pushtet mund ta kishte anuluar. Për sa kohë urdhër është në fuqi, CIA dhe gjithë institucionet e tjera amerikane që janë në këtë linjë veprimi do të vazhdojnë të zbatojnë urdhrin e ekzekutivit të presidentit. Pra kjo që sapo thash është në favor të asaj që thatë juve që e di dhe bën sikur se di. Unë besoj që nuk e di. Unë besoj sepse nisur nga ajo që ka thënë në fushat, nga ajo që ka thënë në periudhën e tranzicionit, që unë do ta shmang luftën sepse jemi në prag të një lufte bërthamore, po për ta shmangur luftën më duhet që të çmontoj gjithë establishmentin neokon, globalist dhe marksist,
të cilët në maskën e luftës për përhapjen e demokracisë dhe drejtave të njerëzit kanë shkatëruar Amerikën dhe atë dëm që i kanë bërë Amerikës, Kina dhe Rusia do ta ndërronin. Kështu që në këtë këndvështrim njohja ime e personalitetit Trump është e atill që ai vërtet ka ardhur me një lloj misioni, siç e quhen edhe veten që është me mision, për të bërë paqe dhe për të ndryshuar situatën, sepse ka një kontradikt të jashtëzakonshme. Ai është miliarder dhe në ceremoninë e inaugurimit kishte gjithë miliarderët nga mbrapa dhe po shikosh shtypin mainstream, shtypin kryesor, të gjithë janë vërsulur dhe thonë që ai po bërë dhe ligji që u kalua partia në parlament, big beautiful bill që e quhetin, domethënë për shkurtimin e taksave etj etj, duket që është totalisht në favor të pasurve. Por ajo që e ka sjell Trumpin në pushtet është pikërisht MAGA, baza MAGA, që janë ata që janë të varfër. Dhe ky do të bëjë diçka patjetër për ta, siç ka thënë dhe sekretari vet i Thesarit, kur 50% amerikanëve janë zero, nuk kanë as lek, jetojnë nga dita në ditë, nga paycheck to paycheck. 50% e tjerëve zotërojnë 100% të aksioneve në bursa apo kanë konto në banka. Dhe Trumpi në mban në pushtet dhe e bën që të ketë kontroll me gjithë Kongresin, pikërisht kjo 50% e popullsisë që është baza e tij. Pra, ai ndjen një detyrim që ka shi këtyre që nuk kanë asgjë dhe përballen me 1% amerikanëve që zotërojnë 30% të pasurisë amerikane. Pra, në qoftë se ai nuk do të jepte asnjë lloj rezultati në mbështetje të këtyre njerëzve që nuk kanë me se të mbyllin muajin sistemin e në Shqipëri, atëherë do të ishte i humbur. Në këtë këndvështrim ka një kontradikt madhe, që 1 miliarder do duhet mendoj për popullin e thjeshtë. Sa po të thoja, nuk ma merrte mendja kur ambasador që ky do ishte kaq njeri i paqes, për interesat e veta, pa diskutim. Por ka një shpjegim shumë të thjeshtë, se kam dëgjuar, duke qenë biznesmeni mbrojtur, ndjen që lufta shkatron. Biznesi krijon, lufta vetëm shkatron. Pra ka një dhe në ato kujtimet e veta që ja kanë mbledhur, sa i vetë nuk di të shkruajmë duket, ja kanë mbledhur dikush, thotë që i ka pasur përshtypje shumë të thellë të regimet e Xhaxhait vet, që ka qenë inxhinier bërthamor, lidhur me armët bërthamore dhe që kur e qenë i vogël, ka kultivuar një ndjenjë tmerri dhe urrëtie për këto lloj armësh. Pra, është vërtet deri tani të paktën një njeri i paqes. Fare mirë, kushdo mund të thotë, është ai që po furnizon Izraelin me municione, me pare, me gjitha që po bën atë që po bën. Patjetër nuk mund të flitet me terma kategorik, por përpjekjet e tija apo të thënë ai s'ka hapur ndonjë luftë. Eksakt. Dhe mesazhet me të cilat ka ardhur në pushtet është krejt ndryshe nga ato që kemi dëgjuar deri tani. Një ndër arsyet thonë që do ta shkëpusi Rusin nga përqafimi i Kinës, sepse është një përqafim mbytës, por edhe humbet një lloj, jo vetëm që fuqizon Kinën, po humbet edhe le të themi një partner, sa alleat mund të quhen kur këta të dy. Ndërkohë, ambasador, doja të bëja një pyetje edhe për Rusin. Kjo goditja për Putin mos është një veprimtari, le të themi, pak e pa llogaritur nga pikpamja strategjike, sepse Putin është ai që është diktator, luftë-nxitës etj etj. Por nuk është Putini që bëri këtë Rusi luftë-nxitëse. Është Rusia që prodhon udhëheqjes luftë-nxitës. Rusia prodhoi Ivanin e Tmerrshëm, Rusia prodhoi Katerinën, Rusia prodhoi Pietrin, Rusia prodhoi Stalinin. Pra është një komb imperialist ekspansionist i cili kërkon vazhdimisht, dhe Putini është një ndër krijesat e tija. Mos ndoshta goditja e tij mund të bëjë ardhjën e një koke më të nxehtë, sepse nëse shohim Medvedev dhe të tjerë janë akoma më ekstremist në ato të tyre, dhe ndoshta ka të drejtë Trumpi kur kërkon një lloj partneriteti me Putinin. Parë nga këndvështrimi jonë patjetër kështu është, domethënë shumë pa hyrë në frazeologjinë diktatori, është me shumë përfitim për situatën në tërësi, një mirëkuptim me presidentin e Federatës Ruse. Ajo që më bën mua të besoj që atentatin ndaj atij ka shumë shanse të ketë qenë i vërtet. Shiko, ne gjykojmë gjithmonë mbi bazën e atyre që mundohemi të bashkojmë pikat, dëgjojmë gjë këtu, dëgjojmë atje dhe kush na mendojmë që shkon me njëra tjetrën. Pra nuk është se kemi në një evidencë të plotë që themi ka ndodhur kjo, ka ndodhur ajo. Po duke bashkuar pikat, duke dëgjuar një lajm këtu, një lajm atje, na bën të besojmë që ka pasur atentat. Atentati i cili përputhet me mënyrën si funksionon CIA, me mënyrën si funksionon mënyra amerikanët menduar që duke hequr kokën
ti mendon se ja preve nuk rritet më gjarë për i. Ndërkohë që ata vetë nuk janë kështu, se Pentagoni mendon ndryshe, departamenti ndryshe. Jo, dhe në Rusi, është plotësisht shumë e saktë ajo që thatë ju, edhe të gjitha shenjat janë që Putini ka luajtur rol më shumë frenues ndaj luftënxitësve rus, se sa ka qenë ky luftënxitës. Domethënë kokat nxehta në Duma dhe në elitën ruse ka sa të duash. Kështu që mund të shkonte në një përshkallëzim të mëtejshëm situata nëse do të kishte ndodhur që të ishte vrarë. Por e gjitha që ju me të drejti pët një përshkrim shumë të saktë çfarë ka ndodhur në Rusi historikisht që nga koha e Pjetrit të Madh deri tani. Por mos harrojmë që një rol jo të vogël kanë luajtur edhe se si janë sjellë të tjerë ndaj Rusisë. Domethënë, unë kam përshtypjen që europianët mbasi kanë mbaruar punën me luftrat e tyre të brendshme civile dhe janë bashkuar apo Italia apo Gjermania, mbasi kanë zgjidhur ca probleme me njëri tjetrin me luftra apo me gjakderdhje, të gjithë janë vështirë Rusisë, Napoleoni dhe Hitleri, dhe kështu që edhe këta kanë pjesën e tyre. Jo vetëm. Ivani i Tmerrshëm u krijua si rezultati i sulmeve që bënte perandoria polako-lituane. Pietri për shkak të perandorisë suedeze, sulmeve kafshime. Është një kombinim gjërash dhe është interesante të vihet re. Unë ndjek me shumë vëmendje John Mearsheimer, më duket është një shkencëtar politik i shkollës realiste, më duket që është më afër se shkollat e tjera në të kuptuarit pse shtetet sillen në këtë formë. Dhe shtetet sillen për shkak të sistemit anarkik, për shkak se nuk ka mbrojtje, nuk ka, domethënë edhe Ukrainës kur e sulmoi Rusia nuk kishte një numër telefoni që thoshte hajde se po më sulmuan këta dhe të vinte dikush edhe ti kritikonte rusët, apo kështu me radhë kur Hitleri sulmoi Rusinë apo kur Rusia sulmoi ku diun një shtet tjetër. Kështu që në këto kushte gjithë shtetet përgatiten për luftë. Dhe në momentin që ka një mungesë ekuilibri në armatim dhe në forcë, fillojnë të ndodhin luftrat. Kështu që roli i gjithë bashkisë ndërkombëtare është si ti paksoj efektet negative të luftrave, por që pamundur që t'i shmangesh sepse janë në vetë natyrën e organizimit shtetëror. Po të shikosh, ka një gjë shumë interesante, të gjitha shtetet bazohen në mitet e nacionalizmit. Pra, kombi shqiptar ka mitet e tija të luftës kundër turqve, kundër grekve, siç kanë grekët kundër këtij, kundër atij, siç kanë rusët kundër atij. Pra, të gjithë ne edhe grekët dhe serbët thënë ç'na kanë bërë këta fqinjët tanë, çdo t'i punojmë po t'i kemi në dorë. Në fund të ditës janë bërë shumë përpjekje për të rishikuar tekstet e historisë sepse ngjallin frymën e armiqësisë midis shteteve dhe midis kombeve. Dhe në fund të ditës është lënë për gjysmë sepse në momentin që ti i heq shteteve të drejtën për të bërë mitin e nacionalizmit, atëherë i jep të drejtën që të ekzistojnë. I heq të drejtën që të ekzistojnë. Kështu që ne kështu do ekzistojmë, sepse shteti është njësia bazë e gjithë sistemit ndërkombëtar. Që ka filluar 300-400 vjet përpara, do të jetë deri në të ardhmen që ne nuk e parashikojmë dot derisa do jetë. Dhe brenda kësaj të merren gjitha masat që kjo të mos kthehet në vdekje prurse, të mos kthehet në vllavrasje. Dhe për këtë nuk mungojnë periudhat e paqes dhe të qetësisë. Ajo që të bën përshtypje shumë është karakteri ciklik i luftrave, që koincidon me karakterin ciklik të ekonomisë, të borxheve dhe të maturimit të borxheve dhe të mospagimit të borxheve. Pra, të kthen mbrapsht në kohën 2-3.000-4.000 vjet përpara, ku është një studius amerikan, Michael Hudson, i cili thot Bibla e parë ebre thot që e ka marrë nga Kodi i Hammurabit dhe ai e ka marrë nga Somerset më përpara. Në 50 vjet do duhesh të faleshin borxhet individuale. Dhe nëse nuk faleshin borxhet individuale, atëherë vinte revolucioni ose fatkeqësia natyrore ose luftrat, të cilat po njësoj bënin një ndër gjë si falja e borxheve. Dhe kjo gjë vjetër tash kemi një kombinim të gjithë faktorëve. Borxhi ndërkombëtar është në kulmin e vet, më duket rreth $110 trilion është borxhi i gjithë shtetet i kanë dikush njëri tjetër, por në fund të ditës gjithë i kanë borxh bankave. Dhe ata që janë më të interesuarit që të shkohet drejt luftës janë ata që kanë bankat, sepse ata nuk kanë më kolateral, nuk kanë më se si t'japin e të marrin borxhe, ndërkohë presin që të marrin atë interesin nga borxhet. Kështu që e gjithë ky karakteri ciklik i financës me këtë periudhë që po jetojmë, jemi në një moment shumë të rrezikshëm që do kërkonte vërtet një pjekuri politike të madhe për të kapërcyer.